Mbi 1800 kontrole u kryen nga policia e Gjirokastrës gjatë muajve të fundit në terrene të hapura dhe të mbyllura kundër kultivimit të cannabis sativa. Në analizën 6 mujore të policisë, ky qark ende rezulton i prekur nga fenomeni i kultivimit, por zonat më aktive janë ato në bashkitë Tepelene përmet. Terreni në përgjithësi ku kultivohen bimë narkotike, ju e dini shumë mirë, kjo është i vështirë, malor, ju pëlzuar, po dhe lartë qendrave të banuara. Niveli ekonomik i ulët i fermerëve të thjeshtë, por dhe punësuarve që i shërbejnë në rrëfjes bimës narkotike, është një nga shkaqet kryesore që ka sjellë implikimin në këtë veprimtari edhe të personave pa rekorde kriminale. I pranishëm në takimisht e kryeprokurori Gjirokastrës Petri Çano, ku theksoi se po bëhen monitorime të rrepta. Prokuroria sipas tij do të jetë në mbështetje të policisë. Ne duhet të parandalojmë çdo lloj tendence. Natyrisht elementet kriminale, siç përmendi drejtori, kanë filluar tani të përdoren metoda nga më të ndryshme për të zhvilluar këtë veprimtari. Nëse më parë ishin tendenca madhe ambientet e hapura, sepse dhe kontrolit teritorit nuk ka qenë ai që duhej. Tash më falë një kontrolit të rep të teritorit që bëhet nga policia për bashkëpunime me gjitha strukturët e tjera. Mbi 20 operacione u kryen nga policia Gjirokastrës gjatë muajve të fundit, nga ku ka pasur edhe të arrestuar, ndërsa Çipa tha se policia po punon për gjatë kësaj kohe për një tjetër operacion që do të qojë në pranga persona të përfshirë në trafikun e lëndve narkotike.